Schreiben ve çant hüsken kualitet yon sena miş na vete prem nuk blem miş nuk blenemiş yo na na vete prem kavşut vete blena vete prem na nuk blem edhe kualitet yon është se produkti yon e ka një kualitet mishit edhe disa lloje që çofteve kemi jo që e kërkohet pasi të kenë ato çofte pasha çofte si i themi në prizën me McDonald's janë çevabat, pleskavicat, gjevrekat, bombicet, ata janë se cili e ka shien e vetë, se cili e ka atë hargjin e vetë, atë si të them, kualitetin e vetë, nuk janë ketë njësoj. Dhe jo çdo kush mund të përgatitet në këtë formë, këtë mënyrë? Jo, çdo kush jo. Se çdo qofte e ka një lezet vetin edhe një hargj vetin. Për shembull, çevabat janë ndryshe, pleskavicat ndryshe, çyftet janë ndryshe, gjevreki, bombicia është ndryshe. Këtë janë ndryshe ndryshe. Nuk është më një brum. Se tek një pjesë mendohet që bop edhe qoftja dallojnë për shkak të formës, dhe jo. Po, jo për formës, po edhe çevapi nuk ka kep as McDonald's as Burger, ndërsa qoftja ka kep edhe McDonald's edhe si themin e biber të kuq. Por atë arsye ndryshon lezi. Pasha qofte, a mund të hazot çit emër pse kanë bërë çështë? Pasha qofte sa e di unë, për shembull flesh plakat ose parët tanë, kanë thënë që për para që kanë arë pashalar të adin, për mi bëni sajgi, mi ofru një asi, jenë përgadit adin buk, edhe kanë bo qofte, edhe ja kanë gjithë e me për shemë, po vinë pashat adin, pasha qofte.